Shpjegimi i palit. Pjesën tjetër të këtij pasazhi dua që ta përmbledh me disa fjalë. Do t'ju tregoj se cilat janë. Nëse ju duken të dobishme, përdorini. Nëse nuk ju duken të tilla, thjesht mos u merrni me to. Së pari kemi fjalën shpjegim, të cilën e shkrova në shënimet e mia. Thjesht shkrova shpjegim, sepse pali po jep Agripës dy fjalë shpjegimi për atë që ndodhi në lidhje me këto gjëra. Me që po flasim për fjalën shpjegim, fillova të mendoja në lidhje me pyetjet e gazetarit. Kush, çfarë, pse, kur, ku, e kështu me radhë, që të kem mundësi për ta kuptuar edhe vetë shpjegimin. Ja pra, cili është shpjegimi i tij. Pse po predikon? Më falni, duhet ju kisha thënë që po kaloja nga lidhësa prandaj, në fillim të vargut 19, te folja predikoj, shpall, në vargu 20. Prandaj u kam shpallur. Prandaj u kam shpallur. Dikur isha ai, tani jam ky, për shkak të shpresës së Izraelit. Unë, në fakt, e kundërshtoja këtë gjë. Unë i përndiqja, por tani unë po e predikoj. Pse? Pse? E po, përgjigjen ai tashmë na e ka dhënë më sipër, te vargu 17, sepse u dërgova, sepse u caktova. Fjala e Perëndis drejtuar atij ishte: Unë do të shpëtoj nga populli yt dhe nga kombet. Unë po të dërgoj tek ata. Po të dërgoj tek ata. Është interesante, sepse kjo është e njëjta frazeologji. Jo e njëjta terminologji në greqisht, por e njëjta frazeologji siç është përkthyer në anglisht, të cilën e gjeni edhe te Gjoni 20, ku Jezusi i dërgon apostujt e vet dhe u thot: Unë po ju dërgoj ju. Unë po ju dërgoj ju. Dhe tani ai e kap këtë njeri si një apostull që ka lindur në një kohë tjetër, e arreston atë, e ngre në këmbë dhe i jep të njëjtën porosi hyjnore. Unë po të dërgoj. Prandaj, Agripa, nëse po pyet veten se përse po e bëj këtë gjë, përse po predikoj, kjo është përgjigja. Ku ke qenë duke e bërë këtë gjë? Ku ke qenë duke e bërë këtë gjë? E po, më bëhet qefi që më pyete. Vargu 20. Por në fillim atyre në Damask, pastaj në Jerusalem, në mbar krahinën e Judes dhe kombeve. Kudo në përbot, kudo. Nëse kisha një mesazh kaq madhështor, pse vallta kufizoja në një vend? E kam shpallur kudo që më është dhënë mundësia. E po, cili është ky mesazh që po predikon? Më bëhet qefi që më pyete edhe për këtë. Sigurisht, ju e kuptoni se kjo nuk po ndodh në të vërtetë si dialog. Kjo është një shpikje nga ana ime që ta kuptojmë sa më mirë. Dëshiroj t'ju tregoj që, me mjeshtëri të madhe, pali e përfshin ungjillin 3 herë në atë që po bën. Së pari në vargun 17, Perëndia i tha, tek të cilët po të dërgoj tani. Dhe ai e shfrytëzon mundësinë për t'i treguar Agripës se çfarë po e dërgonte Perëndia që të bënte, që të çelësh syt atyre dhe të kthehen nga errësira në dritë dhe nga pushteti i Satanit te Perëndia, që të marrin me anë të besimit në mua faljen e mëkateve dhe trashëgim midis të shenjtëruarve. Kjo është lëvizje shumë e zgjuar, apo jo? Ai nuk është se thjesht tha, pse po e bën këtë? Sepse më dërguan. Tani un jam një predikues. Jo, ai tha, ai në fakt më dërgoi për të bërë këtë dhe këtë. Agripa nuk është gdhë. Ai e kupton se ç'po ndodh. Të gjithë e kuptojnë. Nëse ai të dërgoi që të predikosh faljen, vras mendjen nëse un jam i falur. Nëse ai të dërgoi që ti nxjerrësh njerëzit nga errësira në dritë, vras mendjen nëse un po jetoj në errësira apo në dritë. Nëse ka një vend për ata që janë veçuar për Perëndin, për ata që janë shenjtëruar përmes besimit në Jezusin, vras mendjen nëse kjo më përshkruan edhe mua. Nuk ka pse t'i shpjegojmë vazhdimisht gjërat në nivelin e fëmijëve në predikimin ton. Ne duhet të pranojmë që ata e kanë aftësinë për ta përvetësuar informacionin ashtu siç u jepet. Këtë bën pali. Shihni se si i kthehet kësaj në vargun 20, duke ju përgjigjur pyetjes ku. Pyetjes ku, që nuk i është bërë. Damask, Jerusalem, Jude dhe kombet. Gjithashtu predikova që ata duhet të pendohen dhe të kthehen te Perëndia duke e vërtetuar pendimin me veprat e tyre. Pastaj, në vargun 22-23, ai e bën sërish, duke thënë tjetër përveç atyre që profetët dhe Mojsiu thanë se do të ndodhnin. Ja pra, se Krishti, Mesia, do të vuante dhe se, duke qenë i pari që do të ringjallej prej së vdekurish, do t'u lajmëronte dritën popullit dhe kombeve. Pali po e bën të qartë, dhe këtë e vërteton me fjalët e tij, se nuk është përpara Agripës, Berenikes dhe gjithë njerëzve të tjerë në këtë rast, sepse ka shpikur një mesazh të ri, se ndoshta është shkëputur nga rrënjët e judaizmit të tij, sepse ka zhvilluar një koncept krejt të ri, dhe se për këtë arsye judejt e kundërshtojnë. Jo, ai thotë, kjo nuk është diçka e re.
Ti mund ta zbulosh se gjithë sa po të them është në përputhje me profetët. Me fjalë të tjera, ai po përcillte krishterimin e mirëfillt. Çfarë po bën? Unë po predikoj. Pse po e bën këtë gjë? Sepse Perëndia më kërkoi që ta bëj. Ku po e bën? Kudo që të më jepet mundësia. Çfarë përfshihet në këtë mesazh? Pendimi, falja e mëkateve, besimi në Jezu Krishtin. Dhe kujtdo që t'ja përcjellësh këtë mesazh, dëshiroj t'ja tregoj kujtdo, qofshin të vegjël, qofshin të mëdhenj. Vargu 22. Por me ndihmën që patan nga Perëndia, po qëndroi deri në këtë ditë, duke u dëshmuar të vegjëlve dhe të mëdhenjve. Ju thjesht mund ta merrni me mend. Këta tipa nuk janë koktrash, ata po e peshojnë informacionin. E mbani mend, mos është në biografinë e Martin Lloyd Jonesit, në një nga dy vëllimet e saj, ose ndoshta është në librin Predikimi dhe Predikuesit, Preaching and Preachers. Nuk më kujtohet, ku tregohet historia që ai shkoi të fliste në Universitetin e Cambridge-it. Ai foli para CCU-s, para Unionit të Krishterë të Cambridge-it, Cambridge Christian Union. Pastaj, në mbrëmje, e ftua në shtëpinë e një prej shërbestarëve anglikan të zonës. Ai kishte organizuar një takim për disa prej studentëve të universitetit dhe miqtë e tyre që të mund të zhvillonin një dialog me Martin Lloyd Jonesin. Ata kishin qenë në shërbes, e kishin dëgjuar të predikonte dhe tani erdhën në shtëpi. Shkruhet se një nga pyetjet e para ju bën nga një prej këtyre djemve të rinj të Cambridge-it. Me pak fjalë, ai I tha doktorit: "Të dëgjova kur predikove sonte dhe mund ta kuptoj se si ai lloj mesazhi do të ishte I dobishëm për disa prej buqeve këtu në rrethinat e Cambridge-it, pra për disa nga njerëzit që punojnë tokën. Mirë, po nuk arrit ta kuptoj se si ai mesazh mund të ketë lidhje me disa prej akademikëve dhe intelektualëve si unë dhe kolegët e mi." Lloyd Jonesi e pa në sy dhe I tha: "Herën e fundit që e kontrollova, studentët e Cambridge-it ishin krijuar nga po e njëjta baltë, sikurse edhe buqit që punojnë arat. Mesazhi është I njëjtë si për të vegjëlit, ashtu edhe për të mëdhenjt, pasi edhe nevoja është e njëjtë. Burrat dhe gratë janë të humbur. Burrat dhe gratë janë pa perëndi dhe pa shpresë në botë. Mënyra se si e trajtojnë ata këtë realitet, se si e fshehin dhe e shpjegojnë, ndryshon në varësi të mjedisit të tyre shoqëror dhe ekonomik, në varësi të kapacitetit të tyre intelektual e kështu me radhë. Mirë po, në Bibël, në fakt, thuhet se ka vetëm një mesazh. Ky është mesazhi që po shpallte Pali. Prandaj, ai thotë se ky mesazh është për të vegjëlit dhe për të mëdhenjt." Ndërprerja e Palit nga festi. Në këtë pikë vjen ndërprerja. Kjo është fjala e dytë që shkrova. Shkrova shpjegim dhe pastaj shkrova ndërprerje. Ndërprerja vjen në vargun 24. Nuk është e vështirë që ta shohim këtë si një nga pikat, apo jo? Në fund të fundit, kjo duket qartë. Dhe, ndërsa Pali I thoshte këto në mbrojtje të tij, festi tha me zë të lartë: "Oh, ndoshta do të shkruaj ndërprerje." Kështu. Kjo është gjetje e mirë, Alister. Pra, në këtë pikë, festi e ndërpreu. Le të mos I ndërlikojmë gjërat më tepër nga sa janë. Nuk e dim nëse festi kishte filluar ta ndjente ndikimin e këtij mesazhi. Ndoshta po I shkaktonte parehati për brenda. Ndoshta nuk po e mbante vendi. Nuk e dim se si ishte. Ndoshta ishte bërë pishman që ja dha këtë mundësi Agripës, por edhe Palit që të fliste. Ndoshta ai mendonte se Agripa nuk do të ndihej rehat. Prandaj, duke qenë se ai ishte mikpritësi, nuk do të ndihej rehat. Kush e di? Me sa duket, ai ishte trazuar mjaftueshëm në shpirtin e tij sa të fillonte të fliste me zë të lartë në mes të mbrojtjes së Palit. Vini re që ai tha me zë të lartë. Ai foli me zë të lartë. Me fjalë të tjera, ai nuk e pastroi gurmazin dhe të priste në heshtje për një mundësi kur të thoshte: "Më falni për një çast." Jo, ai thirri me zë të lartë: "Pal, ti je I çmendur. Studimet e shumta të kanë bërë të shkallosh." Nuk e di nëse keni predikuar në rrugë, por unë vetë kam bërë shumë herë në Skoci. Ju a rekomandoj me të vërtet. Asgjë nuk krahasohet me qëndrimin në rrugë dhe përpjekjen për t'i tërhequr vëmendjen një turme, për të zbuluar kështu nëse keni ndo pak potencial për të folurit në publik. Njerëzit sot nuk kanë shumë durim. Në Edinburgh është edhe më keq. Prandaj, kur dikush ju ndërpret duke thirrur me zë të lartë teksa jeni duke shpallur ungjillin, çfarë do të bëni ju? Ja se çfarë bëri Pali, dhe madje e bëri shumë mirë, apo jo? Ja ku ishte ndërprerja, dhe pastaj në vargun 25 vjen reagimi. Si e trajton Pali këtë situatë? Kam 3 fjalë për këtë. E para, me respekt. Me respekt. Unë nuk jam I çmendur, fort I shkëlqyer I fest. Tani duhet të hamendësojmë që ai nuk po luan lojra këtu. Ai nuk është se po bën shaka. Ai po tregon derimin e duhur. Ai e dallon para kujt po flet.
Dhe kur mendoni për mënyrën se si e shkruan letrën drejtuar romakëve, duhet të hamendësojmë që ai i qëndron besnik shpalljes së tij, i qëndron besnik asaj që shkruan. Pra, që të tregojmë respekt për ata që janë në pushtet si për nesh, që të nderojmë Perëndin, të nderojmë mbretin e kështu me radhë. Nuk do t'i prishim punët. Ja ku kemi një person në një pozitë me pushtet. Ai thërret me zë të lartë dhe thot: "Ti pas ke rrjedhur nga mend, Pal." Dhe Pali i thot: "Në fakt, forti nderuar i fest nuk është kështu." Ai e trajton situatën me respekt. Ai e trajton situatën me sinqeritet. Me sinqeritet. Nuk jam i çmendur. Ajo që po them është e vërtetë dhe e arsyeshme. Është e vërtetë dhe e arsyeshme. Ky do të ishte një fillim shumë i mirë për shumë nga predikimet tona, apo jo? Nëse thjesht mund ta themi këtë. Në gjysmën e rasteve kur njerëzit thrasin me zë të lartë, nuk ka se si të përgjigjemi në ato mënyrë, sepse mund të jetë e vërtetë, por realisht është shumë e paarsyeshme. Me respekt, me sinqeritet dhe me zotësi. Me zotësi. Tani mbani mend, ai ka edhe një formim ligjor. Ai nuk gjendet i papërgatitur përpara diçkaje si kjo. Ai është trajnuar shumë mirë. Do ta vini re se këtu ai përdor taktikën për çaje sundo. Ai përçan për të sunduar. Unë nuk jam i çmendur, fort i shkëlqyer i fest, por them fjalë të së vërtetës dhe të mendjes së shëndosh. Ja pra, sepse mbreti, ai mund të ketë bërë sërish shenjë me dorë, sepse mbreti i cili në fakt ma bëri pyetjen, o fest, dhe të cilit po i flas tani, të lutem mos më ndërprit, mbreti është i mirë informuar për këto gjëra. Ai di mirë këto gjëra, prandaj mund të flas lirisht me të. Mesazhi i nënkuptuar është: mirë po është e qartë që ti nuk je informuar, fort i nderuar i fest, sepse mbreti, të cilit unë po i flas lirisht, është i mirë informuar për këto gjëra, sepse unë jam i bindur se asnjë nga këto gjëra nuk është e panjohur për të, sepse e gjithë kjo nuk është bërë në një qoshe. Për këtë po e akuzonin njerëzit, por ata vetë janë fajtor pikërisht për këtë akuzë, sepse janë duke komplotuar dhe duke i bërë gjërat në fshehtësi. Jo, kjo gjë nuk është bërë në një qoshe. Kjo është bërë në shesh të hapur. Jo, kjo nuk është diçka e fshehtë, si puna e Tom Cruise-it me shokët në kishën e shkencologjisë. Nëse shkoni në Santa Barbara ose në Fort Lauderdale, i shihni këta tipa gjatë gjithë kohës. Ata i futin njerëzit në disa vende, në të cilat unë nuk kam mundësi të hyj, madje kam frikë të hyj. Megjithatë, ata të marrin dhe të futin brenda. Kur nuk shikon ndonjë gjë të bukur në dritare. Pastaj duket se gjërat e rësohen edhe më shumë. Sa më thellë që të përfshihesh. Nuk e kam idenë se çfarë bëjnë. Të lidhin me një makineri dhe zbulojnë gjithçka rreth teje. Nuk je më kurrë i njëjti. Por të gjitha këto janë gjëra të fshehta. Nuk të jepet ndonjë përgjigje për çfarë ndodh. Askush nuk flet hapur dhe me sinqeritet. Mirë po, krishterimi nuk ndodh kurrë në një qoshe. Krishterimi është dritë. Krishterimi është shpallje. Krishterimi është çiltërsi. Pali ka mundësi të thotë: "Dëgjoj, unë nuk jam i çmendur. Kjo është e vërtetë dhe arsyeshme." Mbreti është i mirë informuar për këtë gjë. Në fakt, ai e di, sepse realisht të gjithë e dinë. Zbatimi i Palit. Shpjegimi, interpretimi dhe pastaj zbatimi. Tani flasim për zbatimin. Mendoj se pini dakord që kjo është shumë e mrekullueshme. Vargu 27. Shpesh kur e lexoj Biblën time, sidomos në dialogje si ky, do të doja të kisha një kasetofon për ta regjistruar, apo jo? Do të doja ta dëgjoja tonin e zërit. Do të doni ta dëgjonit tonin e zërit. Sigurisht që secili e dëgjon tonin e zërit në mënyrën e tyre. Prandaj, nëse jeni këtu nga Anglia, ju mendoni se lexohet kështu: "O mbret Agripa, a u beson profetëve?" Unë e di se ti beson. Nuk mendoj se ishte fare kështu. Megjithatë s'ka problem. Mund ta mendoni vetë. Nëse vini nga Glasgow, ju mendoni se lexohet kështu: "Hey mbret, ti i beson profetët apo jo?" E di se i beson. E di se i beson. Aha. Nuk e di se si e tha Pali këtë, por do t'ju them se ai i çarmatosi. Ai i çarmatosi. Ç'goditje e qelluar. Sa mirë e përdori kamën. Jo atë shpatën e madhe që mbahet me dy duar. Ai nuk ka nevojë për atë shpatë këtu. Nuk ka nevojë që të godasë të pres. Ai e ka bërë gjithë punën deri tani. Ai ka thënë gjërat troç. Tani mund të vazhdojë më tej. Ai e sheh mbretin në sy dhe bën atë që nuk të lejohet në raste të tilla. I drejtohet vetë personit që ka pushtet. I burgosuri nuk flet me gjykatësin. Këtu ai kalon saqet e asaj që është e lejueshme. Me sa duket, këtë e bën vetëm për shkak të pasionit brenda tij, vetëm për shkak të dëshirës që ndjen,
vetëm për hir të urgjencës me të cilën përballet me detyrën e tij. Sigurisht që kur shkuan në qelin ku ishte dhe i thanë, Agripa dhe Berenike janë këtu, bashkë me gjithë zyrtarët, ata duan që të paraqesësh një mbrojtje për besimin tënd në Jezu Krishtin, ai duhet të ketë thënë, Zot Jezu Krisht, kjo është një mundësi shumë e mirë. Ndoshta kjo është mundësia ime e vetme. Mos lejo që ti katranos gjërat. Dhe nëse më jepet edhe mundësia më e vogël për ta parë në sy, më ndihmo që ta shfrytëzoj me sukses atë çast. Dhe ja tek erdhi çasti. Ai duhet të ketë thënë me vete, o tani, o kurr, o mbret Agripa. Mbret Agripa, ai beson profetët? Pastaj vjen ajo nxitja e tij përkëdhelëse. Kjo është me të vërtetë e tillë. Oh, hey, unë e di se ti beson. Ka diçka të mrekullueshme në këtë frazë të shkurtër. Unë e di se ti beson. Ai nuk po vendos fjalë në gojën e mbretit. Në fakt, ai po e tërheq atë. Ai po e merr dhe po e kalon në anën e tij. Nuk po krijon një konflikt të vazhdueshëm mes atyre të dyve. Ndërsa ai e sheh në sy, i thot: kur mendojmë për prejardhjet tona, pavarësisht se mund të jenë shumë të ndryshme, ne në fakt vim nga e njëjta. Ne po presim shpresën e Izraelit. Ne jemi ata që kemi parë përmbushjen e pritshmërive të profetëve. Tani kalojmë te dialogu. Agripa duhet të jetë kapur i papërgatitur. Tani ai po flet me të burgosurin. Ai kishte çdo të drejtë për të thënë: "Nxirreni jashtë këtë rob, nuk e lejoj të më flas në atë mënyrë." Dhe atëherë Agripa i tha palit: "E di çfarë? Nëse nuk e di se ç'të bësh kur të bëjnë një pyetje, bëj edhe ti një të tillë. Në rregull?" Këtë e shihni çdo ditë në Kongresin Amerikan, kur një gazetar ngre pyetjen, "Ç'mund të na thoni për këtë apo atë çështje?" E po si është puna me këtë apo atë gjë? Oh, mirë, më në fund dikush do të na jap një përgjigje, apo jo? Pastaj Agripa i thot: "Me të vërtet mendon se në kaq pak kohë mund të më bindësh të bëhemi krishterë?" E di se ai tekst është përkthyer në mënyra të ndryshme, por le ta marrim kështu tani. A mendon se në kaq pak kohë mund të më bindësh që të bëhemi krishterë? Në këtë përgjigje të palit po mishërohet ajo që pam te 2 Korintasve 5:20. Si mund ta bënte ai këtë, po të mos e kishte bindjen e fortë që Perëndia po e përcillte thirrjen e tij përmes tij? Jemi pra ambasador të Krishtit, sikur Perëndia t'ju lutej nëpërmjet nesh. Vëllezër, vendosni tani që nëse në të kaluarën e keni frenuar këtë gjë, të mos hezitoni në çaste të tilla. Nuk ka të bëjë me ju, nuk ka të bëjë me mua. Ne mund të jemi mjeti, instrumenti në çastin e mundësisë, por ndjesia jone e autoritetit, ndjesia jone e guximit nuk ka të bëjë me personalitetin ton, me trajnimin ton, me famën ton, me prejardhjen ton, por ka të bëjë me bindjen ton që edhe pse buzët tona mund të dridhen, Perëndia e bën thirrjen e tij përmes nesh. Përndryshe çfarë po bëjmë vallë? Ç'po bëjmë në realitet? Po mbajmë fjalime? Perëndia e bën thirrjen e tij, duke dënjuar që t'i shenjtërojë qëllimet e tij në buzët e njerëzve vdekatar. Prandaj ai përgjigjet: "Nuk e di nëse do të ndodhë në një kohë të shkurtër apo të gjatë, o mbret, por i lutem Perëndis. Kjo është dëshira ime e zjarrt dhe e fortë, që jo vetëm ti." Tani mund ta imagjinoni që ai e sheh drejt e në sy. Jo vetëm ti, por edhe të gjithë ata që sot po më dëgjojnë. Dhe sërish, tani ai e hedh vështrimin përreth në atë dhomë dhe i sheh ata njerëz. Bereniken dhe zyrtarët e lartë, njerëzit që kishin ardhur, të cilët ndiheshin shumë të sigurt në madhështinë e tyre, në pushtetin dhe autoritetin e tyre. Ata kishin ardhur për të dëgjuar një burr të refuzuar nga njerëzia, të cilin e kanë nxjerrë nga qelia për të folur përpara mbretit, sikur ta kishin sjell aty për të kaluar disa orë me të, pasi nuk e kishin idenë se çfarë të bënin. Tani ata gjenden përpara një vështrimi plot pasion. I lutem Perëndis që në pak ose në shumë kohë, jo vetëm ti, por edhe të gjithë ata që sot po më dëgjojnë. Sot? Po, sot. Në fakt, ai nuk bën asnjën nga ato gjëra që bëjmë ne. E po, do t'ju lë të mendoni për këtë gjë. Faleminderit që më pyetët. Nuk ka ndodhur kurrë që një mbret të ma bëj këtë pyetje. Kjo është fantastike. Dhe, jo, ai thot, po, me qenë se e përmende, po, dëshiroj fort që ti të bëhesh sot si unë. Dhe pastaj, pothuajse me ironi, tha, sigurisht, përveç këtyre. Por ju e shihni që këta, pra zinxhirët, i dhanë atij mundësinë për ta bërë këtë thirrje. Konkluzioni i skenës së mbrojtjes. Jo, unë mendoj se ai ishte tërheqës. Mendoj se u tregua i guximshëm. Mendoj se u tregua i shkathët. Mendoj se shfaqi kuraj. Mendoj se ishte i sjellshëm.
dhe do të vini re konkluzionin. Ndërprerje shumë e papritur, apo jo? Kështu duket te vargu 30. Dhe si tha këto gjëra, mbreti u ngrit. Mbreti u ngrit. A u çua me ngadal? Nuk e di. A u hodh përpjet? Kur je në një pozitë udhëheqjeje si kjo, reagimi yt ka ndikim te njerëzit përreth teje. Vini re se çfarë thot teksti. Mbreti u ngrit, me të dhe qeveritari dhe Berenikja dhe ata që ishin ulur me ta. Çohuni të gjithë, çohuni. Mbreti po largohet. Mendoj se mbaroi. Tani po i vjen fundi mundësisë për të gjithë ata që po i dëgjonin udhëzimet e palit. Një nga gjërat më të veçanta të qiellit do të jetë kur të zbulojmë se njerëz për të cilët nuk na thuhet gjë në Bibël, në fakt, besuan në Krishtin si rezultati gjërave të tilla. A nuk mendoni se do të jetë e mrekullueshme? Ju shkoni atje, dikush ju afrohet dhe nisni të bëni një bisedë ndërsa pini një filxhan kafeje qiellore apo çfarëdo qoftë dhe i thoni: "Ma trego historinë tënde." Ai të thotë: "E mban mend atë që bëri Luka te Veprat e Apostujve 26, atë rastin me mbretin Agripa?" "Po, më kujtohet." "U përpoqja të predikoja për atë pjesë. Nuk doli shumë mirë, por bëra më të mirën që mundesha. Unë isha njën nga ata në punësit mbretëror." "Me të vërtet?" "Po, dua të them se mbreti doli si shigjet nga dera. Ai iku, nuk mund të duronte dot. Por në fakt, disa prej nesh u mblodhën bashk. Ne filluam të studionim profetët. Sa më shumë që i studionim, aq më tepër filluam të kuptonim se ajo që po thoshte Pali për shpresën e Izraelit ishte e vërtet dhe se Jezu Krishti ishte vetë Mesia dhe shpëtimtari. Ai u bë Zoti ynë, mbreti dhe miku ynë, dhe ne i shërbyem atij." E po, duhet ta mbyllim tani. Mirë po, nëse i lexoni dy fjalit e fundit, mbasi u tërhoqën, flisnin me njëri tjetrin dhe thoshin: "Ky njeri nuk bën asgjë që të meritoj vdekjen ose prangat." Atëherë, Agripa i tha Festit: "Ky njeri mund të lirohej, po të mos i ishte apeluar Cezarit." Dakord? Kjo nuk më duket si ndonjë bisedë kush e di se çfarë, apo jo? Kjo tingëllon si ato biseda që dëgjoni në korridor me njerëzit pas takimit. Dua të them se ndoshta do të donit që ata të thoshin: "Oh, duhet të pendohem për mëkatet e mia dhe të besoj." Mirë po, në gjysmën e rasteve, ata thonë: "A do të shkosh për pica apo do të shkosh me gruan për hamburgera?" Kjo është një nga gjërat më shkurajuese që mund të bëni ndonjëherë. Ja pse unë shkoj dhe fshihem që të mos i dëgjoj gjëra të tilla. Një nga komentarët të cilit ju referova, dhe kjo është një arsye pse duhet të keni kujdes me komentarët, nëse nuk po mendoni vetë. Megjithatë, ja se çfarë thot autori i komentarit në fjalë. Koha e pakryer. Fjala e përdorur këtu është elaloun. Ndërsa po flisnin, elaloun, koha e pakryer përshkruan bisedën e zellshme të këtyre pushtetarëve në lidhje me fjalimin e mrekullueshëm të Palit. Çfarë? Nga e nxorre këtë? Edhe unë Biblën po lexoj. Koha e pakryer përshkruan bisedën e zellshme të këtyre pushtetarëve në lidhje me fjalimin e mrekullueshëm të Palit. Jo, nuk përshkruan atë gjë. Nuk mendoj se është ashtu. Do t'ju them atë që mendoj unë për këtë. Nëse do të mendonin pak më gjatë në lidhje me natyrën e asaj që ai tha, ata ose do të protestonin kundër saj, ose do të duhej që të përuleshin para saj. Prandaj, në vend që të ballafaqoheshin me këtë gjë, ata nisën të flisnin për hollësira ligjore njëri me tjetrin. E di çfarë? Nuk ka arsye pse ai të ishte këtu. Ai mund të kishte shkuar te Cezari. Ju e kuptoni se ai kishte mundësi që të çohej dhe të ndiqte Krishtin, dhe me sa duket, ai u çua dhe vazhdoi rrugën e tij. Ne duhet të lutemi para se të predikojmë, ndërkohë që predikojmë dhe pasi predikojmë, që në ato çaste të përshtatshme, kur hapen ato dyer mundësish, njerëzit të mund t'i besojnë Krishtit. Po të kisha më tepër kohë, do t'ju tregoja se si do ta përfundoja unë këtë fjalim nëse do ta predikoja në një bashkësi normale. Por nga respekti për ju dhe për të gjithë të tjerët, do ta mbyll. Le të lutemi. Perëndia dhe Ati ynë, ne të falenderojmë që ti je Perëndia që i zë rob mëkatarët rebel si Sauli i Tarsit, njerëzit që vetëm shkelmojnë, ulërasin dhe përleshen. Sauli zbuloi që ti je Zoti dhe mbreti dhe u porul përpara teje. Ti vazhdon që të marrësh individët më të pazakont dhe t'i hedhësh ata në shërbimin tënd. Ne lutemi për ndihmën tënde. Lutemi me zell që ti të na ndihmosh, o Zot, që të jemi tërësisht të varur te fryma jote, të jemi tepër të zellshëm, që të mos luajmë me tekstin, por që thjesht ta shtjellojmë atë dhe të jemi të përkushtuar fort për t'i nxitur ata që dëgjojnë zërin ton, që të dëgjojnë realisht thirrjen e Perëndisë ndaj tyre, që të kemi mundësi për t'u folur si të dërguar nga Perëndia. Ju bëjmë thirrje për hir të Krishtit. Pranojeni pajtimin që ai e ka siguruar me vdekjen e tij shlyese. O Zot,
Ne, në fakt, nuk e dim fundin e historisë së jetës së Agripës. Mirë po ne lutemi për bashkësitë tona, te të cilat do të kthehemi, që në vend që njerëzit të çohen nga ndenjëset e tyre dhe të largohen duke vazhduar të adhurojnë perënditë rreme të paras, seksit, pushtetit dhe ndikimit, për shkak të hirit tënd të mahnitshëm, ata mund të çohen të mahnitur përpara pranisë, madhështisë dhe fuqisë shpëtuese të Jezusit, në emrin e të cilit ne lutemi. Amen.